O ta jo mori të keqe, no, o do idhem nga kati 50, o Zot, o Zot, vjen, mundohesh, të besh event, të besh një gjë të mirë, po shejtani lumi nuk të le, kujdes, o njerëz, o njerëz, kujdes e më oqet, ka, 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 kujdes, ju pronar, ju manaxhera, që kërkoni shofera poste, Amazon, DHL, Hermes, DPD, në çdo cep të Gjermanisë, kujdes kur mbushni pëlqimin paraprak, kujdes kur ju kërkojnë kontratat e punës, të lutem, te pika, mos shkruaj aty që punëtori do vi në Gjermani dhe do jetë 2 ditë në shkollë që të mësoj si të mbaj telefonin, ku ta vej, si të vej pakot e shejtane të birë. Ju lutem, këtë pikë te kontrata mos e shkruaj fare, e kuptove apo se kuptove. Te kontrata thjesht, kontrate thjesht e përpiluar bukur, sa orë do punoj, sa pushime ka, sa lëpushka do ka dhe kaq. Mos shkruaj që shoferi sa të vi do vej 2 ditë në shkollë për arsye se ambasada gjermane pikërisht për këtë pikë po i refuzon të gjitha vizat të pëlqimit paraprak me 26 dyshin. Mendohet pasaj të bëhet vizë tjetër, të bëhet termin tjetër e shejtane të birë. Mos e shkruaj, e ke të thjesht. Ju përshëndesim dhe kalofshi sa më bukur. Nipçe, thon që thjeshtësia e zbukuron njeriu. Nga Dubai, natën e mirë.